Në pritje që në 28 janar, kuvendi të miratoi emrat e të 10 antarve që do të bëjnë reformën zgjedhore, liderët politik kanë artikuluar idet kryesore mbi të cilat do të ndryshohet kodi elektoral. Lista të hapura për kandidatët për deputet, ishte ky një propozim i LSI-s, i cili sjell ndryshimin e parë të sistemit zgjedhor që prej vitit 2008. Në këtë mënyrë, kandidatëve do të duhet të përballen me elektoratin, pavarësisht preferencave të liderëve partiak. Edhe për financat e partive, Lëvizja Socialiste për Integrim propozoi të ndiqet çembulli i aplikuar prej saj, deklarim të shpenzimeve të çdo aktiviteti të kryetarit të partisë dhe të aktivistëve të saj, si dhe publikim online i çdo financimi të partive. Pikërisht tek reduktimi i financave dhe transparenca e tyre kanë qenë dakord të tre liderët e partive kryesore në vend, ndërsa kryeministri Edi Rama propozoi heqjen e reklamave elektorale. Kryedemokrati Pasha ka shkuar edhe më tej duke hedhur idenë e heqjes së donacioneve private për partitë. Kjo formë financimi privat për politikën, sipas tij, me ndryshimin e kodit zgjedhor duhet të përbëjë vepër penale. Një tjetër propozim i rëndësishëm i hedhur në tryezën për korrupsionin zgjedhor nga kryeministri Rama ishte edhe ai për depolitizimin e komisioneve zgjedhore. Nuk dihet nëse kjo ide do të prekte komisionin qendror apo vetëm ato të niveleve të dyta dhe të treta, por do të çnojë një dalje nga tradita shumë vjeçare e menaxhimit të zgjedhjeve në vendin tonë. Dy pika të padiskutueshme ku PD, PS dhe LSI ishin dakord, ishte përfshirja në kodin zgjedhor e rekomandimeve të OSB Audirit dhe përmbyllja e kësaj reforme me konsensus të plot. Ndryshimet e fundit në kodin elektoral datojnë para zgjedhjeve vendore të 2015-s, ku u bën përshtatje teknike të hartës së re territoriale me kodin.